Da, ajo dihet ajo. Ulliri një, vaj 2, druja 3, për të që që përdorim 70-75. Ata që kap me, se ati i kap të tera tani, që? Ata nuk kanë arru për shemë të bejnë, do kap i këtu, apo do kap i këtu. Ata thonë, që a zelë letra, thotë, me atë... Pra, që ka du t'ju mbetit juve në që se ju pritem të emë? Ja, së mbetit atë tje. Nuk kam me për shemë të ardhura, se... Janë 5 unë, 5 bëra zeri, 3, dhe në 12 frymë. Dhe po erë dhe mjetet e puqishme, përte e këtë do... Të do bërë si karem bomba. E kalon këtu, 19-18, 19-18, i bje 38 metra. Gjësia edhe këtu nuk gëllet me asiloj gjeje.